Familjarët e tre personave nga Gjilani që humbën jetën në Durrës kanë pretendime për shërbimin mjekësor që morën në spitalin e Manzës. Djali i prindërve të ndjerë ka folur për mediat duke thënë se mjekët e neglizhuan gjendjen e tyre shëndetësore. Neglizhenca e mos trajtimit të duhur në spitalin e Manzës, tre pacientë shkojnë me të njëjta simptoma dhe të kthehen në shtëpi, nuk është normale. Pa analiza, pa kurfar për kushtimi, t'i lësh pacientët në atë gjendje. Kanë marrë vetëm një infuzion dhe i kanë dërguar në shtëpi, gjendje në kanë pasur të rëndë, tha djali. A i ka hedhur dyshime se ata janë helmuar nga konsumimi i kërpudhave, pasi si që deklaroj a i, në shtëpi kishin edhe një qen, i cili po ashtu kanë gordhur. Ne i kemi pas edhe një qen atje, dhe edhe qeni kanë gordhur. A i nuk e konsumon as njëherë ushqimin që ne hajmë. Kjo shkon për te i dyshimi, sepse qeni nuk konsumon kërpudha. Baba i ka dal shpesh të mbledh kërpudha dhe nuk është se nuk i ka njohur ato, u shprej a i. Familjarët kanë kërkuar që rasti të hetohet deri në zbardhjen e plotë të ngjarjes.